Flamur Noka, Belind Këlliçi edhe zoti Ilir Alimehmeti. Do jenë përfaqësuesit tanë në me do negociojnë me partitë e tjera. Po tani, a më shkon mua që unë të nga një anë të ngarkoj dhe t'u them partive opozitare se do negociojmë, nga ana tjetër të them emra. Kjo nuk më shkon. Prandaj, ata kanë filluar, do fillojnë sot punën, domethënë do mblidhen, do të bashkërendojnë, kanë filluar që dje në një farë mënyre, në disa aspekte. Këta tre persona, zoti Noka, zoti Këlliçi dhe zoti Alimehmeti, janë të ngarkuar të negociojnë me të gjitha partitë opozitare, koalicioni dhe jashtë koalicioni. Ata takohen për kandidatët me partitë. Pasi të bien dakord, pse do të bien dakord për emra, për emrin apo emrat me partitë tjera. Pastaj vjen radha e kandidatëve. Pra, puna është në vazhdim. Unë natyrisht nuk kam ndërmend që të prononcohem për njeri.